Përshëndetje për gjithë ndërruar shikues, jemi me lajmin më të fundit, do të realizojmë disa lidhje të drejtpërdrejta pasi sot në mesnat skadona fati i dorëzimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të emrave të kandidatëve për deputet në zgjedhjet e 25 prillit. Për të maksimalizuar votën, Partia Socialiste pritet të listojë drejtuesit e qarqeve në kufi të objektivit të synuar. Ne do të lidhemi me Ergys Gjençajn për të marrë më tepër informacione. Ergys, përshëndetje. Nisi të përshëndetje. Nisi dhe si kundër është lajmëruar Partia Socialiste sot pas dite në orën 18, do të mbledhë kryesinë e saj të përgjithshme për të vendosur përfundimisht, për të vënë vulën përfundimtare listës kandidatëve për deputetë kësaj force politike. Si kundër the edhe ti, Partia Socialiste po ndjek një strategji elektorale për maksimalizimin e votës në zgjedhjet e 25 prillit. Pra, të gjithë drejtuesit politikë në qarqet nuk do të jenë të listuar të parët në listat e kandidatëve për deputet në të 12 qarqet që ata drejtojnë, por do të vendosen në kufirin e atij mandati që socialistët synojnë të marrin sipas qarqeve. Kjo nisur edhe nga një eksperiencë më parshme që Partia Socialiste ka pasur. Në zgjedhjet e 2017 ishte Gramoz Ruçi, kryetari i kuvendit aktualisht, i cili u rendit i nënti në listën e kandidatëve për deputet në qarkun e Fierit. Gramoz Ruçi ishte drejtues politik për qarkun e Fierit. Dhe Partia Socialiste në ato zgjedhje nuk fitoi 9 mandate. Pra në mandatin e 9 ku ishte dhe Gramoz Ruçi përfitoi 10 mandate. Pra është një strategji elektorale të cilën Partia Socialiste do të ndjek edhe në këto zgjedhje të 25 prillit. Ndërkohë që mësohet që kryeministri Edi Rama, kryesocialisti Edi Rama, i cili është bërë ditur tashmë që do të kandidojë në dy qarqe, në Durrës dhe në Vlorë, nuk do të renditet i pari në listat për kace, pra të Durrësit dhe Vlorës, por do të renditet në një vend më poshtë. Mendohet që kryesocialisti Rama do të renditet i teti si në Durrës, ashtu edhe në Vlorë. Gjithsesi, për vendimin përfundimtar mbetet të presim mbledhjen e kryesisë së Partisë Socialiste. Në këtë mbledhje dhe lista e kandidatëve për deputet që do të vendoset në këtë mbledhje të kryesisë së Partisë Socialiste pritet të ketë shumë ndryshime. Do të ketë emra të rinj, të cilët do të kandidojnë në nënsiklin e Partisë Socialiste në zgjedhjet e 25 prillit. Ndërkohë që mësohet se dy kryebashkiaku Vlorës Dritan Leli dhe kryebashkiaku i Dibrës Dionisi Meraj kanë dhënë dorëheqjen nga postet drejtuese të bashkive për të qenë pjesë e listës së kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste në këto zgjedhje parlamentare. Kështu që do të jetë një mbledhje maraton kjo e kryesisë së Partisë Socialiste. Mësohet se mbledhja e kryesisë së Partisë Socialiste do të zhvillohet online. Nëse linë e Partisë Socialiste do të jenë vetëm kryesocialisti Edi Rama dhe 12 drejtuesit politikë në qarqe, ndërkohë që antarët e tjerë të kryesisë së Partisë Socialiste do të lidhen online me këtë mbledhje të kupolës drejtuese të kësaj force politike. Ndërkohë që lajmi i fundit që vjen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është se partia e parë që ka dorëzuar listën e kandidatëve për deputet pranë këtij komisioni është Lëvizja për Ndryshim, forcë politike e cila drejtohet nga Josefina Topalli. Po nisim. Faleminderit Ergys Gjençaj për informacionin që përcolle. Ne do të presim mbledhjen e kryesisë në orën 18 të Partisë Socialiste. Me sa duket do të shkohet drejt limitit kohor, pra deri në fund në mesnat për dorëzimin e listave, apo jo Ergys? Pritet që mbledhja të zgjasë, kjo mbledhja e kryesisë së Partisë Socialiste, marrë në konsiderat edhe vendime të rëndësishme që do të merren, kështu që po, është e vërtetë. Pritet që mbledhja e kryesisë së Partisë Socialiste të zgjasë dhe dorëzimi i listave të kandidatëve për deputete kësaj force politike të kryhet në limitet e afatit ligjor. Pra afati ligjor i cili përfundon në orën 12 të natës, pra në mesnatën e ditës së sotme. Faleminderit. Faleminderit ju.